Nga kjo e premte, Kosova do të zbatojë një regjim të ri të masave për parandalimin e përhapjes së COVID-19. Komunat janë ndarë në tre kategori, sipas shkallës së rrezikut, dhe zonat e kuqe do të futen në karantinë nga ora 7 e mbrëmjes deri në 5 të mëngjesit. Kryeministri Avdullah Hoti u shpreh optimist se pas 2 javësh situata epidemiologjike në vend do të përmirësohet. Rreziku më i lartë në Kosovë është në komunat që te kalojnë 150 të infektuar brenda jave për 100.000 banorë. Dhe si që mund të shini këtu, janë 7 komuna. Nga ora 19, mbyllet gjdo aktivitet ekonomik dhe vendoset kufizim i plot i levizis e qytetarve në këto komuna. Praktikisht, orë policore nga ora 19 e tutje në këto komuna. Kreu i ekzekutivit kërkoi vigjilencë dhe përgjegjshmëri për të shmangur një mbyllje të dytë në nivel kombëtar. Kjo është kohë lufte. Edhe ne kërkojmë mirëkuptimin edhe mbështetjen e secilit qytetar, që të kujdeset më së pari për familjen e vet, për kolegë në vendin e punës, për nari biznesit kujdeset për sigurinë e shëndetit të klientëve që vijnë atë biznes, barësit e institucionëve duhet kujdesen për punëtorët e vet që të përmbushin kushtet e nevojshme për qenë të sigurt. Nuk mund ta mbyllim komplet shtetin, komplet ekonominë, sepse do ishte me pasoja fatale. Ndërkohë, bizneset nuk i kanë mirë pritur masat e reja, ndërsa shprehen të revoltuar edhe për vonesën e miratimit të planit të rimëkëmbjes. Ekonomia mas madhe do të mbetet e hapur, edhe do të punoj atë sa për mbijetesë. Pra shqetësuese që sot, në kohën kur ne diskutonim qysh me gjetë ne mes të artë që me u menaxhu pandemia dhe më rujt ekonomia, parlamenti prap bëri veprim të papërgjithshëm duke mos e miratu ligjin për rimëkëmbjen ekonomike. Edhe Greqia fqinje nga kjo e premte do të zbatojë karantinën e pjesëshme në të gjithë vendin nga ora 9 e mbrëmjes deri në 5 të mëngjesit.